Edhe në këtë ka pasur pak surprizë, po edhe ndarje, mund të themi, në aksin e politikë, pra majtë e djathtë, si pas simpatizime politike të imigracionit dhe migrantëve shqiptarë, është pasaj arritur edhe në analizën dhe në gjykimin e vendosjes dhe marrëveshjes midis të dy vendeve. Ndoshta pika kryesore që nënbizohet në këtë marrëveshje nga emigrantët, jo vetëm shqiptarë, po edhe nga analistë politike këtu në Itali është çfarë tipi, çfarë cilësie i quajmë kështu të imigrantës do të shkojnë në Shqipëri. Ne dimë që do të shkojnë vetëm burrat, nuk do të shkojnë në minorenët dhe gratë, por një nga pyetjet që bëhet është pra burrat do të ndahen nga familjet e tyre apo prindërit që janë me burrat që janë me gratë të tyre dhe me fëmijët e tyre do të shkojnë në Itali dhe nuk do të ndahen dhe nuk do të shkojnë në Shqipëri. Pra ka disa aspekte akoma për të qartësuar. Ndërsa kryeministri shqiptar tha se ja kemi borx Italisë, pasi ajo na priti në 90-tën, por sa detyruese mund të jetë vërtet kjo, pa i hyrë me detaje se sa mirë na priti Italia vërtet aso kohë. Tani nuk hy në analizën e shprehjeve të kryeministrit shqiptar. Ne intervistuam si Corriere della Sera dhe intervista u publikua sot. Është një zë zyrtar, pra nëse kryeministri thotë shprehet në atë mënyrë, ne si gazetarë regjistrojmë atë shprehje. Se sa është e vërtetë, nuk është vërtetë, këtë ja lejmë edhe ndoshta historisë dhe analizës politike në muajt dhe në vitët që vijnë. Ja kuptoj. Tashmë janë marrë vesh edhe detajet e marrëveshjes më ajsa u publikua, por a ka ndonjë monitorim nga Bashkimi Evropian për marrëveshje të tilla dhe pse Italia zgjodhi vendin ton kur po të jetë për hapësira? Nuk besoj se Italia ka nevojë vërtet për ca zona ku të ngrej kampe, apo ka diçka më shumë se kaq sa thuhet? Tani, si pas të marveshës që Shqipëria dhe Italia kanë firmosur, çdo gjë do të jetë në përgjësitë italiane dhe edhe ligji që do të zbatohet brenda këtyre qendrave do të jetë një ligj i Italisë, i Bashkimit Evropian, edhe ligji ndjek të gjithë normat ndërkombëtare mbi mbrojtjen e refugjatëve. Bashkimi Evropian ka pasur pak surprizë, por është një surprizë, më të thejmë, jo e vërtet, sepse Bashkimi Evropian ishte informuar, përkësit ishte informuar nga autoritetet italiane në javët e fundit që po u afronte një marrëveshje me Shqipërinë. Ka Italia hapësirë për të marrë të tjerë refugjatë? Po, por të gjithë qendrat e refugjatëve në Itali, pothuajse të gjithë janë në kapacitetin plot, janë të mbushur, edhe disa qendra, sidomos në Lampedusa për shembull, po pranojnë më shumë persona, më shumë refugjatë se sa numri maksimal që është projektuar për ato qendra. Që kështu Italia nuk mund të ndërtojë në, si të them, në kohë të shpejtë qendra të reja dhe ka nevojë për një hapësirë ndoshta në këtë mënyrë jashtë territoriale, ekstraterritoriale. Kujtoj edhe që në muajt të fundit tentative të njëshëm i ka bërë edhe Bashkimi Evropian në mënyrë individuale, në mënyrë jo të hapës me Francën, me Gjermaninë, me Suedinë, me disa shtetet e tjera, edhe Britania e Madhe që u bë publike në Ruandë, por jo nuk u pranua, pavarësisht se Britania e Madhe nuk bën pjesë tek Bashkimi Evropian. Ndërsa edhe organizatat ndërkombëtare duket se i ka gjetur të papërgatitur, po themi, ju ka ardhur surprizë, pasi Amnesty International ishte një nga ato organizata që nuk e priti shumë mirë, ka kërkuar edhe anulimin e marrëveshjes. Marrëveshja u bë në mënyrë më sekrete dhe kjo nuk më befason nga ana shqiptare, por më befason nga ana italiane, sepse qeveritë italiane janë qeveri që sekretet nuk i marrin për shumë kohë, që kështu ka qenë një sukses edhe i qeverisë Meloni në këtë aspekt. Organizatat e jo qeveritare nuk diskutojnë që do të kenë punë edhe në Shqipëri, faktikisht duke lexuar të gjithë marrëveshjen që është firmosur me dy shteteve, pranohet jo vetëm prezenca e avokatëve, por edhe prezenca e organizatave jo qeveritare. Pra, nuk diskutohet që do të shohim edhe avokatët të organizatave në brenda strukturave italiane në territorin shqiptar.